Moti I keq që ka pushtuar vendin ka bllokuar edhe disa fshatra në Lezhë. Mësohet që për mbrëmjes së të martës, si pasojë rreshjeve të borës, janë bllokuar fshatrat Ungrej, Kalivaç, Fregën, Kalur, Kashnjet dhe Gjobardhaj. Rruga kreshtes që të dërgon drejt këtyre zonave është e pakalueshme. Banorët e këtyre zonave ankohen se deri më tani janë harruar nga shteti. Duhet theksuar se prefektura e Lezhës akoma nuk e ka ngritur shtabin e emergjencave.